Jeni duke ndjekur ekranin kombëtar të lajmit Klan News. Mirë se erdhët në këtë transmetim të drejtë për drejtë për të njohur me lajmet dhe zhvillimet më të rëndësishme të ditës në edicionin e orës 19:00. Me mua Besar Djacaj në vazhdim, ju ftoj të ndiqni. Deputeti Ervin Saljani u dorëzua në policinë e Tiranës një ditë pas dënimit nga gjykata e apelit me 1 vit burg. Ai u shoqërua nga mbështetës të Partisë Demokratike. Demokrati niset për në burgun e Firit. Deputeti Demokrat Ervin Saljani ka deklaruar më herët se nuk i trembet burgut me faktet sipas të fabrikuara nga Rama dhe Xhafaj. Ai tha se më e rëndë se izolimi për të është ndalimi i kandidimit në zgjedhje. Partia Demokratike paralajmëron padinë spak për Xhafaj. Presidenti Joe Biden mirëpriti në New York kryeministrin Edi Rama dhe bashkëshorten e tij Linda. Gjatë takimit me liderët botëror, Biden u ndal tek mbështetja e pakufizuar për Ukrainën. Kandidati Republikan Donald Trump ka pritur në New York presidentin e Ukrainës Volodymyr Zelensky. Trump ka përsëritur angazhimin për t'i dhënë fund luftës me Rusinë sa më shpejt, ndërsa Zelensky e njohu ish presidentin e Amerikës me planin e tij të fitores. Ambasadori i Bashkimit Evropian Silvio Gonzato vlerëson rrugtimin që Shqipëria po ndjek në procesin integrues. Parlamenti bullgar miraton një deklaratë prondarjes së Shqipërisë nga Maqedonia e Veriut. Mes tre destinacioneve për të vizituar në vitin 2025, media gjermane e udhëtimeve Merkur.de ka rënditur Alpet e Shqipërisë. Rekomandohet Thethi, Lugina e Valbonës, Lumi i Shalës, por edhe Eliqeni i Komarit. Të dëshërojmë në mënyrë më të zgjeruar të gjitha materialet e përgatitura nga Departamenti i Lajmeve. Deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saljani është vetë dorëzuar pas ditën e sotme në ambientet e drejtorisë së policisë së Tiranës për të vuajtur dënimin me 1 vit burg të dhënë në datën 26 shtator nga gjykata e apelit për veprën penale të kallëzimit të rrem për çështjen Baballe. Saljani ka deklaruar se do të përballet me regjimin aty ku ai e ka kërkuar, ndërsa përpara drejtorisë së policisë së Tiranës deputetin demokrat e priten dhjetra si simpatizant. Deputeti Ervin Saljani zgjodhi të përballet me vendimin e gjykatës dhe të qëndrojë deri në fund denoncimit që kishte bërë 6 vite më parë. Pak pas orës 17, Saljani la selinë e Partisë Demokratike i heshtur, pasi kishte takuar më parë kolegët deputet dhe dha një deklaratë të shkurtur para gazetarëve. Duke qenë se unë jam shprehur që do të përballem kudo që ta kërkojnë, edhe në këtë pengmarrje banditeske që po bëjnë duke privuar lirinë për 1 vit dhe po ashtu duke ndërprerë mandatin edhe nga qytetarëve, do të bëj betejën aty, betejë pa diskutim që do të jetë një betejë që shpresoj të frymëzojë të gjithë qytetarët. Me makinën e tij, i shoqëruar nga 2 persona, ai u drejtohet drejtorisë së policisë së Tiranës. Aty gjeti demokratët për të cilët tha se kishte sakrifikuar ai shumë. Nërsa një mesazh e pati dhe për qytetarët shqiptar. Asnjë sakrificë nuk shkon dëm, pa diskutim që në përballje me regjimin, gjithse cili merkosot e veda, unë e di që shumë prej miqve që janë mbledhur këtu në mënyrë rastësore, apo shumë qytetarë dhe demokrat kanë vuajtur represionin e qeverisë, e vuajnë në mënyrë të përditshme, goditjen që i bën në përmjet institucioneve, në përmjet përdorimit të institucioneve, në përmjet vjedhjeve, në përmjet tatimeve, doganave, policisë, çdo institucioni, në përmjet varfërisë që i kanë mbjellë kudo, në përmjet banditve që i kanë mbjellë kudo, ne do t'i çmontojmë banditët dhe dita demokratëve në qytetarë do vijë. Në drejtorinë e policisë ishin marrë të gjitha masat për shoqërimin e tij në institucionin e vojtës së dënimit në Fier. Para se të mbyllte ditën e ngarkuar të kësaj të premte, ai përshëndeti nga dyert e policisë demokratët që i inkurajuan dhe mbështetën rrugtimin e tij politik. Ndërkaq tek drejtoria e policisë së Tiranës, gjitha këto zhvillime i ka ndjekur kolegu i kronikës Besar Baraktare, me të cilën do të lidhim tani në komunikim të drejtë për drejtë. Besi, kur u nis deputeti demokrat Ervin Saljani drejt burgut të Fierit dhe a doli përpara syrit të mediave apo nga ndonjë dalje tjetër nga ambientet e këtij institucioni?
Besi, përshëndetje, zoti Saljani, pak ma me të më parë kalon ambientet e drejtorisë së policisë së kryeqytetit dhe është dërguar për në burgun e Fierit, aty ku dhe do të vuaj edhe dënimin e caktuar nga ana e gjykatës se apelit me jurisdiksion të përgjithshëm. Zoti Saljani ka qëndruar për rreth 1 orë e 15 minuta në ambientet e drejtorisë dhe janë plotësuar të gjithë proces verbalet dhe të gjithë ato çfarë ka kërkuar drejtoria e policisë për të bërë të mundur dhe ekzekutimin e urdhrit të dënimit të miratuar nga ana e gjykatës së apelit pra shkallës së dytë të gjyqësorit dhe më pas është firmosur nga ana e prokurorës së Tiranës dhe ky vendim i është përcjell kuvendit edhe drejtorisë së policisë. Zoti Saljani është dërguar me automjetet e policisë në ambientet e burgut të Fierit dhe ka patur në fakt dy mundësi që janë diskutuar nga ana e strukturave të policisë dhe drejtorisë së burgjeve. Një prej mundësive ishte që pikërisht zoti Saljani të dërgohej nga policia e Tiranës deri në ambientet e qelisë dhe mundësia tjetër ishte që ai përgjat mbrëmjes së sotme të qëndronte dhe të kalonte natën në ambientet e bllokut të sigurisë dhe gjatë ditës së nesme të merrej nga ana e drejtorisë së përgjithshme të burgjeve për tu drejtuar më pas burgut të Fierit. Mirpo në dakordsi edhe me drejtorinë e burgjeve është vendosur që të dërgohet nga automjetet e policisë. Zoti Saljani është nxjerr nga dera e pasme sigurisht pasi është një procedurë që ndiqet për pothuajse të gjithë personat që janë të arrestuar në flagrancë janë me mas sigurimi apo edhe rastin konkret që zoti Saljani është me një vendim ekzekutimi për dënimin e tij të miratuar nga ana e gjykatës. Zoti Saljani doli më një herë sapo avokati i tij Ledjo Braho po jepte një prononcim për mediat dhe në fakt avokati i tij deklaroi që oficerët e policisë kanë trajtuar mirë zotin Saljani konform rregullave dhe konform ligjit. Ai deklaroi që regjimi i ka caktuar vendin e vuajtjes së dënimit të burgun e Fierit, megjithatë i pyetur lidhur me ndonjë situatë të mundshme që mund të krijohet në burgun e Fierit për shkak se atje ka ish eksponent edhe profesues të mazhorancës që mund të krijonte ndonjë përplasje. Avokati i zotit Saljani ka deklaruar që një informacion i tillë nuk është në disponim, mirë po nuk është detyrë e zotit Saljani të ketë të ruhet, pasi është detyrë e shtetit që të shmangë çdo lloj përplasje të mundshme. E qartë, Besi, ka folur edhe avokati Ledjo Braho nga ambientet e drejtorisë së policisë së Tiranës para pak minutash. E risjellim edhe një herë në vëmendje të publikut, çfarë deklaroi ai? Patjetër, Besi. Ne shkruam gjithë për zverbalet, patëm një sjellje krejtësisht korrekte nga drejtuesit e policisë dhe nga oficerët përkatës që kryen procedurën. Duhet kemi qartë që pavarësisht se kjo është një vendimmarrje krejtësisht politike, zoti Saljani e ekzekutoi atë vullnetarisht dhe u nis drejt të burgut që i ka caktuar regjimi që është burgu i Fierit. Problemi është ajo që ne kemi që ditën e djeshme që e themi që jemi në kushtet e një vendimmarrje haptazi politike që u ekzekutua sot, pavarësisht sa u ekzekutua sot vullnetarisht në zoti Saljani. Besi, në këtë 27 shtator quhet dita e parë e dënimit për deputetin demokrat Elvin Saljani në dënimin prej një viti që ai ka për të kryer pas vendimit të gjykatës së apelit për këtë çështje. Sigurisht, Besi, orari që zoti Saljani do të mbrinë në ambientet e vuajtjes së dënimit llogaritet sigurisht si orari që nis edhe zyrtarisht vuajtja e dënimit. Është përcaktuar një vit sigurisht nga ana e gjykatës dhe tashmë zoti Saljani do të ndjek hapat e tjerë ligjor. Ndoshta zoti Saljani nuk do të përfundojë të gjithë dënimin e tij në burg, pasi ndoshta do të ketë një vendim të kundër nga ana e gjykatës së lartë që mund të rrëzojë edhe vendimin e gjykatës së apelit me jurisdiksion të përgjithshëm. Shumë megjithatë deri atëherë zoti Saljani do të qëndrojë në ambientet e qelisë. Në rast se zoti Saljani nuk do të ketë një vendim të gjykatës së lartë, ai atëherë do të duajë të vuajë dënimin deri me 27 shtator, pra të vitit të ardhshëm deri në këtë orë që ai do të mbrejë. Pritet që të mbrejë për pak momente, sigurisht sa të jetë edhe hapësira kohore që zoti Saljani të mbrejë në ambientet e burgut. Megjithatë është duke u shoqëruar nga forca
forcat e policisë nuk përbën ndonjë rrezik, mund të themi, për zotin Saliani, dhe për këtë arsye është duke u shoqëruar edhe me jo shumë masa sigurie nga ana e uniformave blu, pasi ka patur sigurisht një dakordësi të zotit Saliani për të vetë dorëzuar, dhe është një rast komplet ndryshe nga rastet e tjera që policia apo drejtoria përgjithshme e burgjeve ka shoqëruar eksponent të krimit apo personazhe të tjerë të cilët janë arrestuar për vepra të ndryshme penale dhe janë dashur masa shtesë për t'i shoqëruar deri në ambientet e qelisë. Besi, në vijat e përgjithshme dhe shkurtimisht, si erdhëm deri tek ky vendim i gjykatës së apelit për deputetin e Partisë Demokratike Ervin Saljani, i cili u dënua për kallëzim të rrem për çështjen Baballe? Çfarë ka ndodhur gjatë këtyre viteve dhe për ta sjellë edhe një herë në vëmendje? Çfarë denoncimi bëri deputeti demokrat që solli burgosjen e tij me një vit? Po, Besi, për sa i përket çështjes Baballe, ka ndodhur në muajin maj, pra në pranverë të vitit 2018, ku zoti Saljani bëri një denoncim që ishte një audio përgjim që në fakt pretendohej që vëllai i ish-ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj, vëllai i tij Geron Xhafaj, ishte përfshirë në trafikun e lëndëve narkotike nga qyteti i Vlorës drejt Italisë. Mirë po, një video përgjim që më pas u cilësua nga ana e prokurorisë si i montuar, dhe zëri që është dëgjuar, pra që është përdorur në video përgjim, dilte që është zëri i Fredi Alizotit. Pra, prokuroria pas përfundimit të hetimeve rezultoli në përfundimin që është një inskenim, incizimi dhe audio përgjimi. Si pas prokurorisë, nga hetimet e asaj kohe, të paktën u ngritë pretendimi që video apo audio përgjimi është montuar në selinë e Partisë Demokratike, dhe më pas pati edhe një dënim në vitin 2019 ndaj zotit Saljani, po ashtu Jetmir Oldashit, gazetarit, dhe Albert Veliut dhe Fredi Alizotit. Ky vendim u apelua dhe më pas shkoi në gjykatën e apelit, mirë po gjatë këtyre viteve procesi është zvarritur deri gjatë ditës së djeshme, ku dhe u mor edhe një vendim nga ana e gjykatës së apelit me jurisdiksion të përgjithshëm. Ka patur zvarritje të procesit për mungesë të avokatëve apo për shkak të kërkesave që palët kanë bërë her pas here në gjykatë, pasi janë nga viti 2019 deri më tani janë 5 vite që nga vendimi i shkallës së parë. Shkalla e dytë vendosi ta lërë në fuqi dhe tashmë zoti Saljani është dënuar me burg, po ashtu edhe 3 të pandehurit e tjerë janë dënuar nga ana e gjykatës së shkallës së parë, dhe po ashtu i njëjti vendim është lënë edhe nga ana e gjykatës së apelit. Besi, dhe pyetja e fundit, duke marrë parasysh se Saljani ka deklaruar se do ta drejtojë edhe nga burgu fushatën si drejtues politik i qarkut të Elbasanit, ndoshta në vijat e përgjithshme ose nisur edhe nga raste të tjera, çfarë forma komunikimi ka mundësi të ketë një i dënuar në burgjet e sigurisë zakonshme, siç është tashmë deputeti demokrat Ervin Saljani? Po, Besi, pa tjetër që ai si i dënuar ka disa të drejta, ka dhe drejten e takimeve me familjar apo personat të tjerë të afër të ti, dhe pa tjetër që ata duhet të kryhen si pas orarit dhe si pas protokollit të drejtërisë përgjithshme të burgjeve. Përsa i përket formave të komunikimit, zotit Saljani i lejohet të jap intervista, por kjo do të duhet që të jetë me kërkes paraprake nga ana e drejtërisë përgjithshme të burgjeve. Mbetet për të parë se si do të shfrytëzohet nga ana e Saljanit, ai mund të kryej edhe telefonata apo mund të shkëmbej letra me persona të ndryshëm. Pra, ka disa të drejta që zoti Saljani mund të përdorë në ambientet e vuajtjes së dënimit, por në rastin e dhënjes së një interviste apo deklarate publike, ai duhet të marrë leje nga ana e autoriteteve, dhe në këtë rast është drejtoria e përgjithshme e burgjeve. Besi, faleminderit për informacionet që na përcollën në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Ishim me kolegun e kronikës Besar Baraktare nga ambientet e jashtme të drejtorisë së policisë së Tiranës, aty ku para pak minutash deputeti demokrat Ervin Saljani është nisur drejt burgut Ufierit, aty ku do të kryej edhe dënimin për një vit burg dhënë nga gjykata apelit më datën 26 shtator për veprën penale të kallëzimit të rrem për çështjen Baballe. Ndërkohë tani do të ndjekim se çfarë ka deklaruar në momentet e fundit në liri deputeti demokrat Ervin Saljani, i cili ka deklaruar se më i rënd se dënimi një vit pas hekurave është fakti se nuk kandidon dot në zgjedhje, por për më tepër ndjekim materialin. Deputeti Saljani deklaroi nga Selia Blu se ai ka mbledhur të gjitha provat për të dorëzuar në SPA kallëzimin për hetim pasuror për ish-ministrin e Brendshëm Fatmir Xhafaj. Kam firmosur në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike bashkë me kryetarin e grupit kërkesën për fillimin e hetimit pasuror ndaj shtetasit Fatmir Xhafaj me detyrë deputeti Kuvendit të Shqipërisë, drejtuar Altin Dumanit, drejtuesi i prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Sot
Unë jam një dënuar politik me urdhër të Fatmir Xhafës dhe porosi të Edi Ramës. Pse Edi Rama u detyrua dje të komentonte një vendim gjyqësor? Ju e dini, qytetarët e dinë, në çdo deklarim të tij të mëparshëm për çdo proces gjyqësor që ka ndodhur në Republikë, ka thënë që unë nuk komentoj vendimet e gjykatave. Ai u premtoi gazetarëve se do të bëj fushatë jashtëzakonshme edhe nga qelia e burgut, duke gjetur të gjitha format e komunikimit për të kontaktuar elektoratin. Kam mjet e komunikimit, do drejtohem me lejohet në letrat nga burgu, pra do shkruaj, do gjej forma komunikimi, pa diskutim që izolimin tim e kanë bërë edhe për një arsye tjetër. Nuk është kjo forma ime e, po themi, e para përqyër e komunikimit. Kam denoncuar me emër dhe me mbiemër çdo grup famkeq kriminal në këtë vënd, çdo bandit, çdo ministër të korruptuar, çdo zyrtar që i bie në qaf qytetarve ku do ku ka qenë probleme. Ky është krimi që kam bërë unë dhe do të vazhdoj të bëj. Saljani e hodhi poshtë pretendimet e prokurorisë, ndërkohë që adresoi akuza ndaj Ramës dhe Xhafajt. Prokuroria ishte prokurorie krimeve të rënda në atë kohë. Nuk bëri hetimin penal për kallëzim që nisi hetimet dhe kallëzimi për trafik ndërkombëtar droge, duke lënë trafikantin e drogës të largohej nga Shqipëria dhe duke krijuar një precedent të pandodhur asherën parë. E përgënjeshtroi zërin me shkrim. Deputeti demokrat u bëri thirrje mbështesëve të tij që t'i bashkohen protestës kombëtare, të thirrur nga opozita më datë 6 tetor. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha në këto momente është duke folur nga banesa e tij, do të ndjekim fjalën e tij. Atërore ndaj opozitës, mbajtjes me çdo kusht të pushtetit të ti. Opozita, sot është në këmbë. Opozita, sot është me fuqishme, me vendosur se kur për t'i dhanë përgjigjen që meriton Edi Rama. Miqtë e mi, Edi Rama e dinte se ora e betejës vendimtare po afronte. E dinte se opozita kishte vendosur të ngrihej në një betejë vendimtare, në një betejë pa kthim, në një betejë të pandalshme për krimin e qeverisë teknike, për zgjedhjet lira, rotacionin e pushtetit fitor në opozitës. Pikrisht, pikrisht në këtë moment ai zgjodhi dënimin me burg të Ervin Saljanit, sepse provoi lidhjet e shtetit me drogën, lidhjet e Edi Ramës dhe Fatmir Xhafës, Olsi Ramës me Gerondin që drejton të trafiqet dhe lojrat e fatit nga Vlora, dhe që mbanin për Olsin dhe Gerondin vlezrit kriminel në pushtet 8 muaj, pa votuar ligjin për lojrat e fatit, sepse
jo interesat e qytetarëve, por interesat kriminale të vëllezërve të tyre. Sundonin mbi parlamentin, mbi ligjin. Të dashur miq, fillimi i protestave të opozitës në ditët e para tetorit është fillimi fundit të narkoregjimit, është fillimi fitores. Është fillimi fitores të opozitës së vërtet mbi regjimin antishqiptar të krimit drogës dhe vjedhjes qytetarëve. Në këtë rast ju bëj thirrje të gjithë shqiptarëve. Ju bëj thirrje të gjithë opozitarëve. Të bashkohemi në këtë betejë. Beteja për qeverinë teknike. Beteja kundër terrorit dhe dhunës ndaj opozitës. Është betejë për dignitetin e çdo shqiptari të ndershëm, çdo shqiptarje të ndershëm. Është betejë për interesin kombëtar të shqiptarëve, betejë për interesin e Shqipërisë. Shqipëria me burgje politike, Shqipëria me burgosur politik, Shqipëria me farsë elektorale, Shqipëria me drejtësitë kontrolluar nga diktatori, Shqipëria e qytetarëve të plaçkitur që janë në palcë nga regjimi, Shqipëria e kodeve mafioze, është Shqipëria jo e shqiptarve, është Shqipëria jo vendi bekuar i tyre, por vendi mallkuar i tyre. Ndaj, kush e ndjen vetën shqiptar, të bashkohemi me guxim, guximtarë dhe guximtarë, është koha juaj, është ora juaj, është ora e fitores e shqiptarëve. Ndaj dhe letë grihemi ne si vegan, leti dëshmojmë Europës dhe mbarë botës se para se të votoj me duart tona, do të votoj me gjokset tona, do të votoj me këmbët tona, do të votoj me guximin ton, do të votoj me triumfin ton, do të votoj me fitoren ton. Rofsh
ju, rof Shqipëria, fitore, fitore, fitore. Ka përfunduar fjalën e tij Sali Berisha duke thënë se do të ketë një qeveri teknike e cila do të shënojë fundin e qeverisë aktuale, teksa përmes fleshit ton informativ jeni duke u informuar edhe për një tjetër reagim që kryeministri Edi Rama ka bërë në lidhje me dënimin e deputetit të Partisë Demokratike Ervin Saljani. Heroizmi i një krijuesi rrethanash të rrem për të sulmuar politikisht një kundërshtar politik duke çoroditur opinionin publik me një fushatë të egër shpifjesh përmes telenovelës Babales dhe kundërvënia me egërsi ndaj një vendimi gjykate të formës që bazohet në ligjin kundër veprës penale të kallëzimit të rrem, flet shumë qartë për dallimin mes dy botëve që ndajnë shumicën e Shqipërisë me mbretërinë e shpifarakëve në pengjeren e katit të 8 të Pakicës, thot Rama në këtë reagim në rrjetin social X. Viktimizimi i një të dënuari për një vepër të turpshme e cila mund të konsiderohet kryevepra e turpit të mbretërisë së shpifarakëve, sepse nuk ishte thjesht një shpifje, si miliona shpifje që janë thënë e shkruar në këto 34 vjet lirish shpifje, por ishte një fabrikim i tërë, një filmi kinostudios së Shqupit me aktore me producentë të përkushtuar për të bërë keq, tregon se sa poshtë ka rënë niveli i kuptimit të botës sonë mediatike për peshën e rënë të shpifjes në jetën e një shoqërie. Në paragrafin tjetër të reagimit Rama thot: "Jo më kot shpifja konsiderohet në të gjithë librat e shenjtë si një mëkat gati i barabartë me vrasjen e tjetrit. Jo më kot shpifja konsiderohet në botën demokratike si një vepër e dhunshme dhe si një helm prej të cilit janë ruajtur me fanatizëm organet e shtypit, deri kur bota mori kot në për oqeanin e medjave e rriteve sociale, ku shpifja është kthyer në peshkaqenin më të frikshëm. Jo më kot njerëzia në vendin tonë është e lemerisur nga prurjet e shpifjes në për ekranet e kanaleve e rriteve sociale." Ideja se një politikan, vazhdon Mtej Rama, mund të shpif lirisht në emër të popullit që e ka zgjedhur, ndërsa kush lufton me shpifësit ligjërisht apo e thot hapur si puna ime, se dënimi një shpifësi është një lajm i mirë për lirinë dhe demokracinë, nuk që nga tjetër përpos një shtypës si fjalës së lire i opozitarizmit, është një ide që ka marrë zë të lartë prej mbrëm, pikërisht sepse shpifësit e gjitha foltoreve e banaqeve ndjehen të kërcënuar për lirinë e tyre për të sakatuar me shpifje publikisht, këdo që nuk e mund dot politikisht me fakte e me argumenta. Rama vazhdon më tej: "Faktet dhe argumentat duan punë aftësi të tjera nga aftësia për të shpifur që i shkon për shtat çdo humbësi në betejën politike e çdo dembeli të paguar për të informuar publikun, për të cilin shpifja është një depo e pambarim të municioni në shpirtin e zymt dhe në mendjen e ngushtë." Kryeministri reagon më tej për dënimin e deputetit demokrat duke thënë se nuk ka asnjë diskutim se për çdo njeri normal që meriton të informohet lirisht për faktet dhe të ketë mundësinë të ndjek jetën publike e politike pa u marrë zvarr nëpër lumenjtë llumit të shpifjeve e sherrëve me libër shtëpie, vendimi i dieshëm i gjykatës ishte një lajm i shumë pritur pozitiv. Sa për mua, thot Rama, që nuk i komentoj vendimet e gjykatave, kjo vlen gjithnjë kur ato vendime nuk janë të formës së prerë, apo edhe kur mund të mos më binden personalisht, sepse kurrë nuk mund t'i vënë në diskutim punën e drejtësisë, por nuk më ndalon dot askush që ta ndaj publikisht opinionin tim kur drejtësia bën drejtësi deri në fund. Rama e mbyll me një paragraf të fundit të reagim duke thënë: "Kështu që heroin e saj të ri, mbretëria e shpifarakëve mund ta ngjisë edhe krah për krah pengjeres së katit të 8 në gjoksin e bluzave qesharake të luftës kundër drejtësisë, sepse kësisoj, jo vetëm se do të ritregoj se sa larg realiteti të shqiptarëve është, por edhe do ta meritoj akoma më shumë vendimin me hidhur të gjykatës sovrane të popullit në zgjedhjet e afërta politike", thot kryeministri i Shqipërisë Edi Rama në këtë reagim të minutave të fundit, duke folur pikërisht për dënimin e deputetit të Partisë Demokratike Ervin Saljani dhe reagime që ka patur kryesisht nga opozita, të cilët e kanë quajtur atë një dënim politik të Edi Ramës. Ndërkaq, më herët para këtij reagimi, kryeministri Edi Rama dhe bashkëshortja e tij Linda u pritën së bashku me lider të tjerë botëror, nga presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden. Ai u ndal në këtë takim tek mbështetja e pakufizuar për Ukrainën. Presidenti Joe Biden dhe zonja e parë Jill kanë takuar liderët botëror në New York gjatë punimeve të Asamblesë së Kombeve të Bashkuara. Një takim të veçantë çifti prezidencial amerikan i ka rezervuar kryeministri shqiptar Edi Rama, i shoqëruar nga bashkëshortja Linda. Në takimin me liderët botëror ka qenë e pranishme edhe presidentja kosovare Vjosa Osmani me bashkëshortin e saj. Pjesën kryesore të fjalimit të presidentit Biden e ka marrë mbështetja për Ukrainën. "We stand with Ukraine." Ne qëndrojmë me Ukrainën tani dhe në të ardhmen për ri me këmbjen dhe ri ndërtimin e saj. Ne dim se fituria Ukrainës ka të bëjë më shumë se sa me ato që ndodhë në fushën e betejës.
ka të bëjë gjithashtu me atë që bëjnë ukrainasit për të përfituar sa më shumë nga një ardhme e lirë dhe pavarur për të cilën ka sakrifikuar aq shumë. Biden ka vlerësuar faktin se Ukraina po vijon të bëjë reformat e nevojshme për të luftuar korrupsionin. GDP-ja e këtij shteti sipas Biden është e qëndrueshme dhe në fakt po rritet. Industria e mbrojtjes së Ukrainës tha presidenti amerikan është 6 herë më e madhe se ajo që ishte një vit më parë. Liderët u angazhuan që të mbajnë përgjegjësi Rusinë për dëmet që ka shkaktuar ndaj Ukrainës, ndërsa aktualisht janë të ngrira 280 miliard dollar në fondet e Bankës Qendrore të Kremlinit jashtë Rusisë, të cilat do të përdoren për rindërtimin e Ukrainës. Ndërsa priti në një takim në New York presidentin e Ukrainës Volodymyr Zelensky, kandidati republikan për zgjedhjet e nëntorit në SBA Donald Trump ka përsëritur qëndrimin për t'i dhënë sa më shpejt fund luftës me Rusinë. Vetë Zelensky e ka njohur Trumpin me planin e tij të fitores. Në fillim republikanët në Shtetet e Bashkuara u zemëruan me presidentin Ukrainas Volodymyr Zelensky pasi u shfaq në krah të një guvernatori demokrat në një fabrik municionesh dhe anuluan takimet me të. Më pas situata u normalizua dhe ish presidenti Donald Trump e takoi Zelensky në New York. Që në fillim ish presidenti i tha Zelenskyt se ka një marrëdhënie shumë të mirë me presidentin rus Vladimir Putin. Duke folur para gazetarëve në Trump Tower, Zelensky tha se dëshiron gjithashtu të diskutojë me Trumpin planin e tij fitores për Ukrainën. Ne kemi një marrëdhënie shumë të mirë, por gjithashtu kam një marrëdhënie shumë të mirë dhe me presidentin Putin. Mendoj se nëse fitojmë do ta zgjidhim shumë shpejt këtë çështje. Por ju e dini, duhen dy vet për të kërcyer një tango. Mendoj se fakti që jemi sot bashkë është një shenjë shumë e mirë dhe nëse do të fitojmë zgjedhjet, mendoj se përpara se të marr mandatin e presidentit më 20 janar, mund të bëjmë diçka që është e mirë për të dyja palët. Mendoj se ka ardhur koha. Zelensky, i cili ndodhet në Shtetet e Bashkuara për punimet e Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s, u takua më herët të njëjtën me presidentin demokrat Joe Biden dhe nën presidenten Kamala Harris, gjithashtu kandidatë demokrate për presidente në zgjedhjet e nëntorit. Gjatë vizitës në shtëpinë e bardhë të Zelenskyt, presidenti Joe Biden njoftoi një pako të rendihme ushtarake prej 8 miliard dollarësh. Ne po e bëjmë të qartë se qëndrojmë me Ukrainën, tani dhe në të ardhmen, u tha Biden gazetarëve. Ndërkohë, nën presidentja Kamala Harris premtoi mbështetjen e saj për Ukrainën dhe kërkoi që Amerika t'u bëjë ballë agresorëve. Duke e shenjestruar rivalin e saj Donald Trump, po pa e përmendur drejt për drejt, Harris tha se disa njerëz në SBA po kërkojnë nga Ukraina të pranojë neutralitetin dhe të heqë dorë nga marrëveshjet e sigurisë. Ato nuk janë propozime për paqe, përkundrazi janë propozime për dorëzim, shtoi Harris. Gjithakimeve në shtëpinë e bardhë, presidenti Zelensky ka paraqitur gjithashtu planin e tij fitores për Ukrainën. Gjatë takimeve të zhvilluara në javën e nivelit të lartë të Asamblesë së Përgjithshme të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, ministri për Evropën dhe Punët e Jashtme i Shqipërisë, Igli Hasani, ka deklaruar se bashkëpunimi rajonal shërben për një të ardhme më të mirë. Ndër të tjera, ai ka rikonfirmuar angazhimin e Shqipërisë për të përshpejtuar procesin e integrimit me Bashkimin Evropian të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Gjatë takimeve të zhvilluara në kuadër të javës së nivelit të lartë të Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s, Shqipëria si vend kryesues i procesit të bashkëpunimit të Evropës Juglindore rikonfirmoi angazhimin e saj për të përshpejtuar procesin e integrimit evropian të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Ministri për Evropën dhe Punët e Jashtme Igli Hasani u shpreh se rëndësia e bashkëpunimit rajonal shërben për të arritur zhvillimin ekonomik dhe sigurimin e një të ardhmeje më të mirë. Ka më shumë gjëra që na bashkojnë sesa ato që na ndajnë dhe ne duhet të përfitojmë nga mundësitë që na presin. Gjithashtu, ministri Hasani nënvizoi se avancimi qëndrueshëm i procesit të integrimit evropian mbetet një prioritet i rëndësishëm i kryesimit shqiptar të nismës së Evropës Qendrore. Pjesë e paneleve të organizatës së kombeve të bashkuara u bë në New York edhe kryetari i bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj. Ai ka deklaruar se kryeqyteti do të vijojë të investojë në mbjelljen e pemëve dhe në hapësirat pedonale. Gjatë pjesëmarrjes në panelin e OKB-s në New York, kryebashkiaku Erjon Veliaj u shpreh se fal punëve të mira në kryeqytetin shqiptar, Tirana ishte në tryezë me kryebashkiakët e metropoleve botërore. Ka qenë një javë jashtëzakonshme në New York, ku Tirana është bërë pjesë e panelit sekretarit përgjithshëm të OKB-s për qytetet, një panel i cili përfshin kryetar bashkie nga Rio, Parisi dhe për Tiranën tonë është një privilegj jashtëzakonshëm që jemi në këtë nivel dhe që shembullin e Tiranës të mund ta ndajmë me të tjerët.
Tirana nuk është perfekte, po pemët që janë mbjell, kursit e bicikletave, hapsirat pedonale që janë krijuar tek qeshi Skënderbej, tek pazari, liçeni Farkës, liçeni Tiranës kanë kontribuar që ajri të jetë më i shëndetshëm, që turizmi të rritet, që Tirana të quhet një vend që jo vetëm po zhvillohet, po po zhvillohet në mënyrë të qëndrueshme, pa dëmtuar natyrën. Velia e konsideron lajm të rëndësishëm angazhimin që siguron akses më të madh të qyteteve në financimin e qëndrueshëm. Ne do të vazhdojmë që të përdorim shembullin e Tiranës si një mënyrë për të tërhequr më shumë investime, për të tërhequr më shumë turist, edhe për të siguruar që ato histori suksesi që ne kemi parë në Tiranë ti shumë fishojmë. Ndaj, nuk duhet të jetë habi për askënd, që ne do të vazhdojmë mbjelljen e pemëve. Nga New Yorku, Erion Velia e tha se në Tiranë do të zhvillohen tre projekte të reja që janë takurcuar me kryetarin e bordit të Fondacionit Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim, Michael Granoff. Ndërkaq, ecim me të tjera zhvillime të politikës. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Silvio Gonzato, ka vlerësuar për mediat bullgare rrugtimin që Shqipëria po ndjek në procesin integrues. Parlamenti bullgar ka miratuar një deklarat ku vlerësohet ndarja e rrugës evropiane të Shqipërisë në procesin e integrimit me Maqedoninë e Veriut. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Silvio Gonzato, ka deklaruar në mediat bullgare se procesi integrimit evropian bazohet në merita. Sipas Gonzatos, Shqipëria ka arritur në pikën ku vendet anëtare ishin të kënaqura me progresin e saj. Diplomati evropian nënvizon arritjet në administratën shtetërore shqiptare në bashkëpunim të ngushtë me Brukselin, ai bën thirrje për vazhdimin e luftës kundër korrupsionit në vendin tonë. Çfarë do që të themi për kryeministrin shqiptar Edi Rama, ai është sigurisht një njeri me vizion. Kapitulli i parë i negociatave për Shqipërinë do të hapet së shpejti. Dëshira për integrim evropian në Shqipëri është shumë partijake. Tirana po bëhet kryeqytet rajonal. Për mendimin tim, ajo tashmë zë vendin e Beogradit. Gozato tha se ndryshe nga shtetet e tjera të rajonit, për Shqipërinë nuk ka një plan B përveç Bashkimit Evropian. Ndërkaq politika bullgare ka vlerësuar vendimin e Brukselit për ndarjen e Shqipërisë nga Maqedonia e Veriut në rrugën e bisedimeve për anëtarësimin e plot në familjen evropiane. Teksa ka uruar Shqipërinë në vazhdimsinë e rrugtimit drejt Bashkimit Evropian, kryeministri i Maqedonisë së Veriut Hristian Mitsoski ka deklaruar se vendi që ai drejton ende nuk e ka humbur shpresën, ndërkohë Hungaria që ka kryesuar Unionin është shprehur gatishmërinë për të ndihmuar në bisedimet midis Shkupit dhe Sofjes. Për ndarjen e Tiranës nga Shkupi në procesin e integrimit evropian, janë lumturuar vetëm në Bullgari dhe opozita në vendin tonë, kështu deklaroi kryeministri Hristian Mitsoski pas takimit me Viktor Orban. Ai tha se shpresa nuk duhet humbur, ndosë Maqedonia e Veriut është zhgënjur disa herë në këtë drejtim. Zhallam shto nije povtorno morame da bideme zhërtva na... Më vjen keq që duhet të jemi viktimë marrëdhënieve bilaterale e jo të përmbushjes së kritereve të Kopenhagës, por do të vazhdojmë të punojmë shumë dhe të zgjidhim problemet në vend që janë stresuar dhe janë trashëgimi e jona nga qeveria kaluar. Ai uroi që Shqipëria ta përmbyllë sa më shpejt procesin e negociatave, me shpresën se edhe Shkupi do të ulet në tryezë shumë shpejt. Nga ana tjetër, Orban i shpreu Mitsoskit mbështetjen e Hungarisë për Maqedoninë e Veriut në procesin eurointegrues. Ai gjithashtu u shprehi i gatshëm që ta ndihmoj Shkupin për të zgjidhur problemin me Bullgarinë, duke shprehur gatishmërinë për të negociuar në bisedime dypalëshe. Koha për lajmet e kronikës. Prokurori i Tiranës Bledar Valika ishte ditën e sotme te kolegët e strukturës së posaçme antikorrupsion, ku është marrë në pyetje për rreth 90 minuta dhe ka dhënë shpjegim për një çështje hetimore ku dyshohet se ka pasur ndërhyrje në lehtësimin e akuzave. Për këtë dosje hetimore, ditët e fundit janë kryer disa veprime hetimore, përfshirë edhe marrje të dëshmive. Vjet në pranga një nga autorët e atentatit ndaj Elton Javorit në Fier dhjetorin e vitit 2023. Policia vuri në pranga Kreshnik Gashin, ndërsa në Arati mbetet vëllai i tij. Rreth 9 muaj pas vrasjes së Elton Javorit në Fier, vjet në pranga një nga autorët, policia e këtij qyteti njofton se është arrestuar Kreshnik Gashi, për të cilin gjykata ka vendosur masën arrest në burg në mungesë. Në kërkim mbetet vëllai i tij, Agim Gashi,
ndërsa dy vëllezrit akuzohen nga uniformat blu se kanë qenë autor të ekzekutimit të 41 vjeçarit Javori. Ky fundit u qellua sapo do zbriste nga makina shumë pranë banesës së tij në 10 orë të vitit kaluar. Javori mori plumb në pjesën e qafës, duke gjetur vdekje në vend, ndërsa menjëherë pas vrasjes, blut arritën që të siguronin makinën tip Benz, me të cilën u larguan dy vëllezrit nga vendi i ngjarjes. Në kohën kur ndodhi ekzekutimi u tha se pak ditë para vrasjes, 41 vjeçari Javori dhe Agim Gashi kishin patur një konflikt të ashpër, ndërsa pista e hetimit në atë kohë ishte e kaluara e Javorit në kohën kur ai ka jetuar në Gjermani. 41 vjeçari kishte pak muaj që kishte ardhur në firë nga shteti Gjerman, ndërsa në qytet nuk njihej si person problematik. Elton Javori ishte nipi Demir Backës, i cili po ashtu është vrarë në një atentat në tetor të vitit 2021. Ngjarje e ndodhur pranë një rreth rrotullimi afër një qendre tregtare në këtë qytet. Banka e Shqipërisë ka bler mbi 137 milion euro për zbutjen e mbiçmimit të lekut gjatë tremujorit të dytë prill-qershor. Pavarësisht ndërhyrjes në tregun valutor, euro vjen të humbas terren. Këtë të premte, sipas kursit zyrtar, 1 euro është këmbyer me 99.84 lek. Me qëllim rritjen e rezervës valutore, por edhe për zbutjen e mbiçmimit të lekut, Banka e Shqipërisë ka bler 101.60 milion euro për mes ankandeve në tremujorin e dytë. Krahas blerjeve me ankand, prej datës 2 maj 2024, Banka e Shqipërisë ka filluar dhe ndërhyrjet në tregun valutor në përmbushje të objektivave të politikës monetare ose të stabilitetit financiar, duke çuar totalin e blerë në 137.60 milion euro për gjatë tremujorit të dytë. Ndërkohë që në tremujorin e parë, janar-mars, Banka e Shqipërisë bleu 32.60 milion euro. Gjatë vitit 2024, Banka e Shqipërisë synon të blejë në total përmes ankandeve shumën prej 250 deri në 330 milion euro. Por pavarësisht përpjekjeve të Bankës së Shqipërisë për të mbajtur një kurs këmbimi të qëndrueshëm, kjo ka qenë java më e vështirë për monedhën europiane pasi ka humbur ndjeshëm terren ndaj lekut, duke arritur nivelet më të ulta historike. Sipas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, këtë të premte euro këmbehet me 98.84 lek, vlerë kjo e pashënuar ndonjëherë më parë. Mbi 5.000 maturant kanë aplikuar për kuotat e mbetura bosh në raundin e dytë. Duke nisur nga data 28 shtator, çdo kandidat duhet të paraqitet pranë sekretarisë mësimore të fakultetit, ku është shpallur fitues që të regjistrohet. Universitetet kanë shpallur listat e kandidatëve fitues të raundit të dytë, sipas të dhënave nga portali Ulbenia. Në këtë raund kanë aplikuar rreth 5.000 kandidat. Fituesit nisin regjistrimet pranë fakulteteve përkatëse ditën e shtunë më 28 shtator. Kandidatët duhet të kenë me vete një dokument identifikimi, diplomën e maturës shtetërore së bashku me certifikatën e notave, dy fotografi dhe mandatin e pagesës së regjistrimit prej 2.000 lekësh. Studentët shkon me dokumentat përkatës pranë fakultetet dhe bërë regjistrimin, është i procesi është online, merë vetëm pak minuta, bëhet vetë verifikim fizik bëhet. Raundi dytë ka 5 faza 48 orësh regjistrimi, të cilat zgjasin deri nisjen e vitit të ri akademik më 7 tetor. Vija e kuqes postohet ditë pas dite në bazë të regjistrimeve dhe kandidatët, sipas drejtorit të rrjetit akademik Arjan Xhelaj, njoftohen nga sistemi online Ulbenia. Nga dita e parë e regjistrimeve, shumë maturantë të cilët në disa programe nuk ishin fituar si ngjyra kuqe, fillon të ndjallë një ngjyrë e re që është ngjyra e verdhë, që është një indikacion që maturantë është fitues në fazën pasare, sepse sistemi kalkulon mënyrë automatike lëvizjen e vijës kuqe. Gjatë raundit të parë në universitet janë regjistruar rreth 16.000 studentë, shumica e të cilëve kanë zgjedhur degët e shëndetësisë, teknologjisë së informacionit, inxhinierisë dhe sportet. Ministria e Arsimit në bashkëpunim me Ministrinë e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit kanë nënshkruar një marrëveshje për transferimin e nxënësve drejt arsimit profesional gjithë vitin e parë. Ministrat e kanë dhënë theksin tek rëndësia e orientimit të rinjve drejt këtij lloji arsimi.
Nxënësit kanë mundësi gjatë gjithë vitit të parë të gjimnazit të kalojnë arsimin profesional dy ministrat përkatës. Blendi Gonxha e Ministrisë së Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit si dhe Ministri i Arsimit Ogerta Manastiliu nënshkruan një udhëzim që të mundësoj këtë lloj lëvizje. Një udhëzim të përbashkët i cili mundëson që përmes punës që ne kemi bërë për rishikimin e kurrikulës së kulturës së përgjithshme në vitin e parë pra të klasës së 10 në arsimin profesional, të mund të lehtësohet edhe më shumë transferimi dhe regjistrimi i nxënësve përgjatë këtij viti drejt arsimit profesional, një instrument i cili do të vijojë në gjitha vitet e tjera. Sipas ministrit Gonxha, arsimi profesional është një mundësi e artë për të rinj, pasi ofron punësim të shpejtë. Për vitin mësimor 2024-2025 është arritur një numër rekord i regjistrimeve në klasën e 10 me rreth 4400 nxënës ose plus 10% krahasuar me njëjtën periudhë një vit më parë, dhe regjistrimet janë të hapura deri më 30 shtator, ndaj edhe ky event do na ndihmonte që të bënim edhe një herë thirrjen që kush ka për të regjistruar të vijojë. Këtë vit arsimor në shkollat e vendit janë shtuar edhe mësuesit koordinator të këshillimit të karrierës, të cilët do të luajnë një rol kyç në orientimin e nxënësve drejt arsimit profesional që nga klasa e 6. E për këtë marrëveshje të nënshkruar reagoi edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, i cili përmes një postimi në rrjetet sociale thekson se me kërkesat në rritje të tregut të punës për profesionistë të kualifikuar, gjithnjë më shumë të rinjtë po orientohen drejt zanateve dhe po zgjedhin arsimin profesional si rrugën e duhur për punësim të sigurt. Ky ishte shkrimi i kreut të qeverisë, duke shpërndarë edhe momentin e firmosjes së marrëveshjes mes ministrave Ogerta Manastiliu e Blendi Gonxha. Në pranverën e vitit të ardhshëm, 40.000 banorë të Patosit do të kenë furnizim me ujë të pishëm fal investimeve në rrjetin e ujësjellësit. Zëvendës kryeministria Belinda Balluku ka inspektuar nga afër ujësjellësin dhe theksoi se në fokus të ndërmarrjeve mbeten edhe arkëtimet. Rreth 40.000 banorë të Patosit do të furnizohen me ujë të pishëm fal investimit në ujësjellësin e ri. Zëvendës kryeministria Belinda Balluku u shpreh se ujësjellësi i ri pritet të përfundojë në pranverën e vitit 2025. Në lotin e tretë të ujësjellësit Patosit apo jo, një vepër e cila do të shërbejë më shumë se 40.000 banorëve. Nga momenti që ne arrim që të konkludojmë me të gjithë këto projekte, sigurisht që gjithë zona e Patosit, pra të gjithë abonentët familjar do jenë të mbuluar. Balluku shtoi se në fokus mbeten ulja e humbjeve në rrjet dhe përmirësimi i të ardhurave në këtë sektor. Kjo është një zonë me rrezetim të lartë diellor, mund të fillojmë edhe të ndërtojmë edhe kapacitetet e autoprodhimit, pra për sa i përket paneleve fotovoltaike. Nëse ne duam të shëndoshim financiarisht këtë sektor, pra sektorin e ujësjellës kanalizimeve, duhet gjim sigurisht instrumenta të ri për të ulur kostot e operimit. Duke qenë se Patosi është zonë naftëmbajtëse, nuk rekomandohet përdorimi i puseve të ujit, ndaj investimin në ujësjellësin e ri, sipas Ballukut, është zgjidhja për banorët. Më shumë se 1/3 e të gjitha skemave të aplikimeve për subvencionet në buqësi në rang vendi janë nga qarku i Korçës. Në Juglindje kanë aplikuar rreth 12.600 fermerë, ndërsa kërkesa më e lartë është për të marrë rimbursimin për naftë. 12.600 fermerë kanë aplikuar deri tani për të përfituar nga skemat e subvencioneve të Ministrisë së Bujqësisë. Kërkesa më e lartë është për naftën, ku deri tani janë rimbursuar mbi 50% e aplikimeve, ndërsa për 7 skemat e tjera rimbursimi është drejt mbylljes. Kanë marrë pothuajse të gjithë fermerët që kanë plotësuar dokumentacionin përfitimin në skemën e naftës në masën 50%. Sa po të mbarojnë edhe pjesa tjetër e fermerëve të cilët do të plotësojnë dokumentacionin dhe kontrollin administrativ të tyre, do të marrin edhe 50% të vlerës tjetër të kësaj skeme. Risi këtë vit është rimbursimi direkt dhe jo me kartat e naftës si vitet e kaluara, ndërsa vihet re rritje e numrit të fermerëve të bashkuar për të aplikuar. Qarku i Korçës është nga qarqet ka aplikime më shumë dhe përqindja e përfitimit në qarkun e Korçës të së gjithë vlerës që Ministria Bujqësisë subvencionon në këto skema, besoj se duhet të shkojë nga 32-35% për shkak edhe të numrit të madh të aplikimeve. Fermerët aplikues kanë afat deri në 30 tetor për të plotësuar dokumentacionin, ndërsa rimbursimi për naftën pritet të mbyllet deri më 30 dhjetor.
Në Spitalin Memorial të Fierit, fal bashkëpunimit të ekipit multidisiplinar të mjekëve, janë realizuar me sukses procedurat e diagnostikimit të patologjive të arterieve karotide dhe cerebrale nëpërmjet agnikografisë cerebrale. Kështu shkruan kryeministri Edi Rama përmes rrjeteve sociale, ku sipas tij rreth 80 qytetarë kanë përfituar nga kjo procedurë e avancuar. Ai thotë se implementimi i autonomisë menaxheriale ka zgjeruar gamën e shërbimeve dhe po garanton ofrimin e një shërbimi cilësor nga kapacitetet më të mira profesionale dhe teknologjia e avancuar mjekësore. Mes tre destinacioneve për të vizituar në vitin 2025, media gjermane e udhëtimeve Merkur.de ka rënditur Alpet e Shqipërisë. Në artikull, veç plazheve mahnitëse, rekomandohet Thethi, Lugina e Valbonës, Lumi i Shalës, por edhe Liqeni i Komanit. Pas pushimeve verore, rifillon planifikimi. Por cili është objektivi në listën e udhëtimeve për vitin e ardhshëm? Primozoni nga vendet më pak të njohura, shkruan një artikull i revistës gjermane të udhëtimeve, Merkur.de, e cila mes tre destinacioneve të udhëtimit për 2025-ën sugjeron Alpet Shqiptare. Në artikull shkruhet se për të shmangur vapës së madhe të Mesdheut gjatë verës, turistët mund të jenë të etur për ajër të freskët, ku planifikojnë pushimet e tyre dhe Alpet Shqiptare janë destinacioni ideal. Shqipëria është kthyer në një nga destinacionet më trend të udhëtimeve gjatë viteve të fundit dhe vendi mesdhetar konsiderohet si një alternativë më e lirë kundrejt Greqisë. Përveç Bregdetit, pushuesit mund të shijojnë Alpet Shqiptare ku ndodhen disa parqe kombëtare të rrethuara nga një peisazh mahnitës. Një nga parqet më të bukura është Parku Kombëtar i Thethit me ujvarën e Grunasit, por edhe Lugina e Valbonës si dhe malet me formacione shkëmbore mbreslënëse që ja vlen të vizitohen. Gjithashtu rekomandojnë të mos humbisni një vizitë në Lumin e Shalës, i cili mund të arrihet me varg përmes liçenit të Komanit, shpesh i konsideruar nga ekspertët e udhëtimeve si Tajlanda e Shqipërisë. Shqipërinë, sipas të dhënave zyrtare për periudhën 8 mujore janar-gusht, e kanë vizituar më shumë se 8.2 milion turistë huaj. Brenda 48 orëve do të përjetojmë edhe verën edhe vjeshtën. Kështu thonë meteorologët për parashikimin e motit gjatë kësaj fundjave. Temperatura do të shkojnë deri në 30 gradë Celsius të shtunën, ndërsa të dielën, jo vetëm që këtë të fundit do të pësojnë ulje, por do të shoqërohen edhe me reshje. Ditët e fundit të shtatorit do të jenë të ngrohta, sidomos dita e shtunë pritet të rikthej sërish të verën. Sipas sinoptikanëve, termometri do të ngjitet mbi 30 gradë Celsius. Përsa i përket ditës së shtunë, moti do të jetë në dominimin e diellit, do të vijojë rritja e temperaturave të ajrit, duke bërë që maksimumet në qytetet e zonës të ulët të luhatet në vlerën 31 apo 32 gradë Celsius, ndërsa në vijën bregdetare do të kemi temperaturat e ajrit nga 27 deri shumë pra vlerave 30 gradë Celsius. Edhe në zonat malore do të kemi rritje të temperaturave të ajrit, duke bërë që ditën e shtunë në zonat malore të kemi maksimumin mbi 24 apo 25 gradë Celsius. Por të dielën, sipas parashikimeve të sinoptikanëve, do të ndryshojë krejtësisht situata e motit, pasi priten rreshje, madje dhe ulje të temperaturave. Në orët e para të mëngjesit të ditës së diel, territori shqiptar të jetë mbi zotërimin e vranësirave të dendura, duke bërë që të kemi prezente rrebeshje të shiut si fillim në zonat veri perëndimore dhe më pas gradualisht në të gjithë territorin shqiptar. Për sa i përket temperaturave të ajrit, kemi rënje të tyre në orët e para të mëngjesit, duke bërë që vlerat minimale në qytetet e zonave malore të regjistrohen në 9 apo 10 gradë Celsius, ndërsa në mesditë kemi një rënje më të ndjeshme të temperaturave të ajrit, duke bërë që të kemi një rënje me të paktën 5 apo 6 gradë Celsius, duke bërë që maksimumet në rang territori të zbresin në vlerën 26 gradë Celsius. Ndërkohë që java e ardhshme do të ketë motë të qëndrueshëm dhe deri në mes të javës nuk pritet të ketë rreshje.